Zotrin Timeri ka mbështetur publikisht Kiara Titon në rrugëtimin e saj në reality show më të ndjekur në Shqipëri. Mbrëmjen e djeshme pas përfundimit të spektaklit, ai ka shpërndar foton e ish partneres së tij, duke i vendosur edhe një kuror në kokë. Gjatë spektaklit, Kiara Tito rëmbeu edhe duartrokitjet e publikut, pasi përpos reagimeve të gjithë banorëve, ajo nuk e hodhi poshtë Luizin, duke thënë se shpreson për një version më të mirë të tij. Ndërkohë që gjatë gjithë mbrëmjes, ajo nuk u përfshin në debatet e ashpra, por zgjodhi vetëm të argumentojë në momente të caktuara. Butrin Timeri dhe Kiara Tito kanë qenë bashkë disa vite më parë, ndërkohë që ishin një nga çiftet më të përfolura të showbizit. Gjatë qëndrimit në shtëpinë më të famshme në Shqipëri, Kiara Tito ka folur për lidhjen e saj me Butrin Timerin, duke e cilësuar atë njeriu në duhur në kohën e gabuar, për shkak se të dy kanë qenë shumë të vegjël.